Beatrix dhe Bora bëjnë xing, cilës I shkon më tepër. Beatrix Ramosaj dhe Bora Zemanin ka bërë xing duke u shfaqur me kapelen e njëjtë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të dyja vajzat fotot I kanë publikuar brenda ditëve të fundit, ndërsa kjo nuk u ka ikur ndjekësve të shumë të tyre. Por cilës nga të dyjave u shkon më tepër, këtë mund të na e tregoni juve, pasi fotot janë vërtet shumë të bukura.